Po, e po shesh edhe më lajmëru të më thërë që jeni të bo diçka, a bën me ma lshu veç me këqyrë çka jeni të bo. Direkt, Ua, qështu direkta? Nuk kam kohën, e. Nuk kam kohën. Po, anë që që Qëto, qëto është ke skena. Hajde gjoj mos Ti e me pëlqet. pall, ti me pall të bardhë që je, që qëto. Që, qëre unë jam qëto. Po, hajde. Vjen, vullneti o loko. Po, edhe kena këtë pjesën e këtë shtrati, këtu tepër të mirë. Qëre, po pëlqen? Qa shtrati qa, marë ky sen. Po ne kena tash remake me po arta. Qa po tani me buju, kallza ma shpejt, qa ky sen? Remake spotin tan. Po, që ke bo para disa vjete, na më ta bo tash remake. Edhe shpëtën me bo pak ma original, na. Po. Qëto, kësen s'pas ka original, mu krejt kopje po më duket. Ma shumë duket e pat me Gresin se me mu, se që të pa me kur e këshirë që të farë xhirimin, se që të shikim që e japi, ke të ushirë pa me të Gresës. Me mu ke fajnë. Pak po më duket të ka i vjen i nati, se i kom bo do skena ma mirë se ajo. Po më duket mu që t'jarë pak i nati. Për që sen më keni thira? Jo be. Jo, A he nga- që që, a që he në pëshën që të pjesën të shtrati e kom krejt? Jo. Qëre, ane, alo, më pra vish me palt, që të une me palt, as po të pëlqen e Jo, qa? bre, jo, po se kete pas ke bo si korone, kete pas ke bo vlla. A s'dën ti diçka me bo pak ma remake, fjala, me bo diçka risi, diçka ma ndryshe. Në fakt, Po na kena dash, a? Ideja jam nuk kam valla krejt me të ka të Ideja jo, të s'pas ke heq ide. Heq. Qa o kësem vlla, Ani ke do ka kopje. dalë se edhe na vetë sa ja kena nis Ka, tash. ka dalë, ose ja A, kena po den- nis, e kur t'ja nisni, du me kon autentik original, jo me kopju këto fotokopje krejt. S'është vlla kjo, s'di që jam pas një të hup kohë. Hajde se s'kom kohë, çka jeni ka dëni me bo? Po s'piti jena të tërën për qëto. Na thërën për qëtë videoklip, valla? Jo, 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 jo. As një pamja. Jo, heq për këto, unë e refuzoj bile as mos ga bëni, se As qato ju 5.000 euro? denoncoj. Se kena jo, po na po pagujna. Bile, Çka me bo me 5.000 euro vlla për qitë sena? Për qitë sen 5.000 euro, çka janë 5.000 euro për qitë sen? Po nuk mjafton kjo, duhet shumë ose me bo krejt qysh duhet, ose heq, s'pranaj, s'm pëlqen Ani, kjo ide. një intervistë bile, Në për një aja, intervistë bile një 3-4 pyetje. që të pare. Në me thona pet si a pet intervistë. O, ky videoklip ka mu bo dhe s'ka qare. Qashtu pa muzik, pa të drejtat autoriale, pa kur gjë heq, hajt mëre, knojna original, unë e kitë kongën e di ashtu kështu. A vullneti ka mu bo horë, ashtu qare.